Nuk është e lehtë. Nuk është e lehtë sepse mjedisi i informimit është i kontaminuar. Është i kontaminuar. Nuk është e lehtë, sepse kur në ditët e përmbytjes, ditë dramatike, të gjitha ata që shikojnë prej shuvidhesh ëndrrën në beze, thonë tironësit, të rrëzimit tim dhe ton, e shikonin shiun dhe borën si antarët e mirëseardhur të koalicionit, moderatori më i famshëm i Shqipërisë, i cili ka vizituar 148 vendet botës, e hap penxeren e tij të darkës dhe lëshohet mbi shikuesit e tij, a thua se i kishin hyrë në shtëpi forcat errta dhe shpif, haptas. Nuk e di a me vedije, a pa vedije, por shpif haftas. Unë mendoj që ishte i acaruar nga fakti që ministrat përkatës ishin gjithandej në teren, në shi, flisin me media dhe tjerë, ndërkohë që sigurisht ai dhe gjithkush atje brenda që ftohet prej tij apo në penxheret e tjera, ministrat i konsiderojnë ministra vetëm kur bëjnë parakalimin ke stacioni treni. Përndryshe nuk janë, nuk ekzistojnë. Ose janë duke mashtruar. Dhe ndërkohë, edhe kur kapet, s'po them me presh në duar se nuk do ishte përshtatshme, po duke bërë një gjë tillë, refuzon të pranoj, refuzon të kërkojë ndjes, refuzon të i referohet faktit dhe flet në njerë. Dhe merret me gjëra të tjera që mund të jenë të drejta, mund të jenë të vërteta, por nuk kanë lidhje me çështjen. E tholla këtë shembull për të thënë që nuk është e lehtë. Nuk është e lehtë të informosh kur në debatet politike ti shkon dhe ke përballë njerëz që nuk kanë ardhur të bëjnë debat me ty. Kanë ardhur të sulmojnë, të godasin, të dekurajojnë, të baltosin sa të munden. Dhe ku problemi më i madh është marrësh fjalën. Nuk merr dot fjalën. Sepse nuk janë aty për të të pyetur, janë aty për të të bërë ato që thash. Dhe në ndërkohë, moderatori me shkop atje, sa bie pak qetësi, turret që ndezi prap sherrin. Dhe ky është një model që nuk është thjesht një. Kështu që si bëhet për të informuar publikun në kushtet kur ka 700 tenxhere të tilla, që zihen për ditë, bubullojnë për ditë, gërgërojnë për ditë dhe dizinformojnë për ditë. Si bëhet? Duhet të këmbgulim. Duhet të përdorim çdo hapësirë. Duhet të përdorim çdo hapësirë. Nuk ka interes. Nuk ka interes për t'i thënë publikut se çfarë po bëjmë ne. Nuk ka interes për asnjë nga punët që bëjmë ne, për t'ia transmetuar publikut. Dhe ato që bëjmë ne në për rrjetet sociale janë nga halli i madh që ndryshe ku do t'i marrë vesh të paktën njerëzit tanë, ata që na ndjekin dhe na votojnë dhe na besojnë, duhet marrin vesh se me çfarë merremi ne. Se nëse edhe ne nuk i bëjmë ato në rrjetet sociale, njerëzit tanë do mendojnë se vetmja gjë që ne bëjmë është ajo që tregojnë ata. Prandaj, na duhet shumë këmbgulje dhe prandaj këtu duhet një riangazhim i plotë të gjithë grupi parlamentar, të gjithë deputetëve, i të gjithë ministrave, ish ministrave për të shfrytzuar hapësirën e parlamentit, për të shfrytzuar hapësirat e tjera, kudo dhe kurdo që është e mundur dhe për të treguar
Qa po bëjmë ne për Shqipërinë tjetër? Kjo është një Shqipëri tjetër, kjo nuk diskutohet. Dhe arsyeja pse ata nuk i voton askush, dhe arsyeja pse po të shikoni anketimet tona të brendshme dhe ju e dini shumë mirë që anketimet tona të brendshme asnjëherë nuk na kanë lënë në baltë, edhe sot kur ne nuk jemi në pikën tonë më të lartë, siç ishim me njëherë pas zgjedhjeve, ata janë daha më keq se ç'ishin mbas zgjedhjeve ku sigurisht ata fituan, po në fakt humbën. Sepse publiku vlerëson çfarë ne bëjmë, gjithsesi. Për të shkuar më tutje, unë jam absolutisht i bindur dhe Milva e ngriti, po dua ta përsëris që në komisione parlamentare duhet garantuar përfaqësimi politik. Nuk mundet do të përfaqësohen ministrit në komisione parlamentare me nënpunës civil. Nënpunës civil janë atje për të mbështetur, por nuk mund të jenë atje për të diskutuar me komisionin. Ministria dhe vetëm në rastet kur është vërtet në pamundësi titullari shkon në zëvendësi. Dhe nga ana tjetër, dua ta rinvizoj atë që tha Ursiu, në anglishtën e tij të kursyer, por asnjëherë të gabuar, duhet jemi on call. Sepse në këtë proces kemi nevojë për shumë ndërveprim dhe koordinim me njëri tjetrin për të kundërvepruar në kushtet kur mjedisi politik dhe mediatik është shumë i ndotur. Shumë i ndotur. Natyrisht që bëhet fjalë për tenxhere, nuk bëhet fjalë për Shqipëri. Dhe ne duhet nga njëra anë të evitojmë të hidhemi me kokë në për tenxhere, dhe nga ana tjetër të shfrytëzojmë çdo hapësirë për të thënë fjalën tonë, për të mbajtur qëndrimin tonë, për të bërë shpjegimet tona. Dhe qasja proaktive e nënvizuar nga Klosi është ajo që na duhet. Nuk mund mbaroj misioni i deputetëve as tek seanca dhe as tek komisioni. Sepse misioni i deputetëve buron nga ata që na kanë zgjedhur dhe duhet gjithmonë të jetë i lidhur me ata që nuk na kanë zgjedhur thjesht që të dalim në parlament dhe të mbajmë fjalime kur na jepet mundësia dhe kur nuk jemi në kushtet e demonstrimeve të muskulaturave dhe të trupave, por në radhë parë atje në territor. Irisi foli dhe do ta veçoj këtë sepse kjo është e rëndësishme, lidhur me borxhet e televizionit publik. Tani, e vërteta historike është që ne kemi tentuar që të krijojmë kushtet që televizioni publik të reformohet. Dhe kemi dështuar me suksesin më të plot. Nuk e di çfarë do të bëj drejtuesja e re, po deri tani bilanci i televizionit publik është dështim i suksesshëm. Që do thot nga borxhi në borxh dhe nga mospërfillja e publikut në mospërfillje. Ne nuk e kemi një televizion publik sot në Shqipëri, kjo është e vërteta. Kemi një kanal atje, po unë personalisht hera e fundit kur e kam parë televizionin publik shqiptar dhe ju siguroj për këtë, është në vitin 1990 para përmbysjes, kur ishin ato protestat që ata ca si thoshin dhe thoshin oliganët dolën këtu, oliganët dolën atje, që atëhere unë televizion publik më nuk kam parë. Kam vajtur i ftuar, po ju siguroj se as veten nuk kam parë. Dhe janë të vetme intervista, mbas cile unë nuk marr si mesazh. Sepse kam shkuar
kam shkuar në një përshpirtje atje, që quhet përshpirtje publike. Po, më kanë parë, i kanë parë ata në sallë, edhe jashtë studios nuk më ka parë një. Prandaj duhet ndarë mendja. Drejtuesit e televizionit publik të gjithë e din, ata që kanë qenë atje kur ne kemi qenë në opozitë, ata që janë, nga unë nuk kanë marrë kur asnjë mesazh. Asnjë mesazh. Se unë nuk e shoh. Dhe kur ndonjëri nga ju më çon thotë si çfarë bën televizioni publik, unë habitem si e ndjek. Por ama të gjithë i kam takuar mbasi janë zgjedhur. Dhe ju kam thënë vetëm një gjë, mbylleni. Mbylleni. Të njëjtën gjë kanë thënë të gjithë. Nxirrni në ekran, televizioni publik shqiptar i kërkon ndjes popullit shqiptar. I kërkon ndjes të gjitha familjeve në Republikën e Shqipërisë dhe jashtë saj. I kërkon ndjes dhe për të gjitha ata që nuk jetojnë më. Dhe që kanë qenë të detyruar, si që jeni dhe ju, të marrin shërbimin më mizerabël publik në glob. Ju premtojmë se do reflektojmë dhe do rikthehemi në ekran kur t'jemi gati. Dhe të bëjnë reformë. Të bëjnë reformë. Si ka mundësi që televizionet e tjera me shumë më pak buxhet bëjnë shumë më tepër sukses? Pse? Sepse buxhetin e tyre nuk e kanë të garantuar. Nuk e kanë garantuar. Duhet ta krijojnë gjithë. Televizioni publik e ka të krijojmë borxh, po pastaj se jeni borxh ç'a doni? Ç'a doni? Ja, duan të drejtën e Federatës Shqiptare të Futbollit për transmetuar ndeshjet e kombëtare, sepse kombëtarja duhet dalin në televizionin publik, që nuk e kemi. Por lekët nuk i paguajnë. Pse? Se ne jemi publiku. Doni lekët tona, shkoni te qeveria. Duke qenë se ata gjuetis gjetën rrugën që të nxjerrin prapë çiftet, shkoni dhe ju mos kapni në një ashtu se aty të ndojnë të gjërë. Nuk kemi për t'i dhënë televizionin publik asnjë lek nga taksat e shqiptarëve, deri kur televizioni publik t'i meritoj taksat e shqiptarëve. Unë shtu mendoj Iris, unë e di që ty të qanë zëmra për median, mua më qanë më shumë se kam qenë edhe unë si punajote atje i mediave, por unë jam çik ndryshe. Kështu që mendoni, unë mendoj që çdo opsion duhet të jetë në tavolinë. Edhe mbyllja përfundimtare, edhe privatizimi, edhe partneriteti, edhe çdo gjë përveç saj që është. Por unë nuk marr pjesë në këtë. Siç nuk marr pjesë dhe ti e di në asnjë lloj tentative për të rregulluar median. E bëra këtë aventurë, një aventurë në thonjza, thjesht dhe vetëm për pak gjëra, dhe i mbeti Shqipërisë atje ai paragrafi, drafti i ligjit për median. Ndërkohë që sot Bashkimi Evropian diskuton shumë më tepër se aq, por unë nuk e bëj këtë, nuk merrem as me televizionin publik, as me mediat online, ju që vuani shpivet e tyre, merruni, unë personalisht e kam marrë parasysh që po u mora me këtë punë, ata këtë punë kanë, se këtë punë s'din bëjnë asnjë punë tjetër. S'din bëjnë të shpifin, të vënë gjoba, edhe të sakatojnë këtë mundën. Kjo është puna e tyre. Jo të gjithëve natyrisht fatmirësisht, po në tërësi siç është bërë një smundje në gjithë Europën. Por unë nuk merrem. Merrni ju. Edhe për shpifjen që do të dekriminalizohet në Shqipëri fal procesit të negociatave, unë jam dakord. Për të gjithë gazetarët, për të gjithë vetëm me një gjë unë nuk do pajtohem kurrë që të dekriminalizohet shpifja për ata që janë të zgjedhur nga populli. Të tjerët shpifni, se diçka do mbetet, sa të kemi fuqi do mundohemi që të mos mbetet, kurse ata që janë në sallën e parlamentit, apo ata që janë të zgjedhur në nivelin vendor, për ata shpifja me votën time nuk dekriminalizohet.